Kryeministri i Serbisë Aleksandar Vuçiq është ndier mirë në hapësirën e shtetit që qeverisë e që është banuar me shumicë shqiptare. Ai ka qëndruar në Preshevë ku është pritur nga kryetari i kësaj komune Ragmi Mustafa. Vuçiq, i cili është i pari kryeministër që i viziton përfaqësuesit e shqiptarëve, ka shfrytzuar rastin që të ironizojë me homologun shqiptar Edi Rama për përkrajen financiare që i ka dhënë Luginës. Ragmi, këta të tut mund të kishin dhënë më shumë se 50.000 euro. Këtë do t'ja them Edi Ramës kur të dëgjohem më të pas dite. Por i falendruam edhe atyre që i kanë dhënë 50.000 euro për këtë maternitet, ka thënë Vuçiq. Shefi i qeverisë serbe megjithatë është ndëruar nga shqiptarët. Këtë ka konfirmuar vetë kryetari i Preshevës Ragmi Mustafa për TribunaChannel. Vuçiqit i është dhënë një mirënjohje, sikurse ja kemi dhënë edhe kryeministrit shqiptar Edi Rama. Mirënjohje është dhënë kryeministrit Vuçiq, sepse gjatë tërë historisë e ekzistimit të Preshevës dhe gjatë historisë e ekzistimit të Serbisë, asnjë nga kryeministrat e mëparshëm nuk kanë ditur që ta vizitojnë Preshevën për të prekur më për së afërmi problemet, ka thënë Mustafa. Sipas tij, kurreshtjen e kryeministrit për të ardhur në Preshevë ka zgjuar ndërtimi i maternitetit, i cili për 3 vjet ka shpenzuar diku 1.300.000 euro. Sponsorizues të ndërtimit të këtij objekti kanë qenë Ministria e Shëndetësisë së Serbisë, Qeveria e Kosovës dhe Shqipërisë me nga 50.000 euro, si dhe Komisioni Evropian. Mustafa ka bërë të ditur se me Vuçiqin kanë prekur shumë tema, por theks të veçantë i kanë dhënë temës që ka të bëjë me fushën e arsimit. Vuçiq, sipas tij, është zotuar se do të merret vesh me Edi Ramën për punën e furnizimit me tekste shkollore në gjuhën shqipe.